shëndetje të dashën zënës, po të akoheni sërish me mua mësu e njëmës. Sot së bashku me ju nga lënda Gjush Shqipe, do të zhvillojmë njësin mësimore, bora e parë. Njësin mësimore mund të gjeni në librin Gjua Shqipe, faqe 153. Të dashën zënës, ta më tregoni se qëfar u vjenë dërmend kur përmendim fjallën dimër. gjatë stinës së dimrit, bën ftoht apo jo? Gjatë stinës së dimrit ne vishëm trash. Në dimër pemët janë pa gjethe. Në dimër neve na pëlqen të bëjmë topa bore. Në dimër fryen erë. Në dimër bje dëbor në male. Në dimër, në ndezim grohësit. Në dimër, e rësohet shpejt. Ju lumët. Tanin zënës, nga ju kërkoj që të hapë një librin Gjuha Shqipe, faqe 153. Tek njësia mësimore, bora e parë le të ledzojmë së bashku poezin Bora e Parë. Bije Bora flokë flokë, në qëtësi, në pulaze dhe në tokë, pa undi, në të bardh janë vesh livadhet dhe ledinat, fushat arat, brigjet, malet dhe kodrinat, edhe kopshti ka ndruje ftyren ashtë zbardhue si organ bora natyren ka mbulue. Oh, sa gzueshëm fëmija nga me shpejtësi, për mbi borë me saj arshqasin o me ski. Disa tjerë me topa po luftojnë, disa trokun rokun dorë për dore po valzojnë. Pak më largë një dardalec kanë mbarue, ndorë një fshis e në hund një spec, ja kanë vu. Gjithë fëmit janë të gzuem shend e verë, vetën zoqt janë të trishtuen e të mjerë. O fëmi të mirë, pse ushqimin për të gjetë heqin fështirë. Ti ndihmojmë pra zoqt e shkret, o fëmi të mirë. Poezia Bora e Parë është poezi e shkruar nga Anton Qeta. Tani në zënës, letis shërojmë së bashku kuptimin e këtyre fjallëve. Pulaz, qati. Ledin, lëndin, tok e papunuar. Sajë, Rëshqitëse. Rrok. Këtu. Kap. Dardalec. Dordolec. Kukull si njëri i bër me lecka ose prej bore. Si dhe mbaroj. Këtu. Bëj. Të dënshën, zënës. Qëpar e me lecimin? e vjershës bora e parë. Vjersha bora e parë është shkruar në gegërisht, pra i ka fjal e forma që nuk përputhen plotësisht me shqipen letrare ose standarde. Më poshtë, po japim disa prej tyre të cilat ju do t'i shkruani në shqipen letrare ose standarde. edhe kopshti ka ndru e ftyren, ashtë zbardhue. Të gjithë thmit janë të gëzuem shend e verë. Pra, këto fjalë ju duhet të shkruani në shqipen letrare ose standarde. Bora e parë është një poezi ose vjersh e shkruar nga Anton Qeta në vargje që vjojnë pra në kolonë. të dashën zënës, për detyrë shtëpije ju keni, të silni informacione të ndryshme në lidhje me këto tri aspekte të jetës. Po e shihni që në ekran është paracitur një grafik në të cilin dimri është ndarë në tri aspekte, në natyren, njerëzit dhe kafshët. Ju duhet të silni informacione të ndryshme në lidhje me këto tri aspekte të jetës, duke undalu në mënyrë të veçant të kafshët që e kalojnë dimrin në gjumë, cilat janë dhe si jetojnë ato duke fjetur gjatë gjithë dimrit, kur flenë e kur zxohën. Të dashën zënës me këtë pamje të bukur të natyres gjatëstinës stinës e dimrit, Unë u përshëndes dhe u falimderoj për vëmendjen tuaj. Deri në takimin ton të radhës, miru pafshin.